Orë pasore, qytetet në Afganistan po bje në kontrolin e forcave talebane pas të regjës së forcave të shteteve të bashkore të Amerikës dhe NATO-s. Ata kanë marë nën kontrol 13 krye qytetet provinsës në Afganistan, me styre Kandaharin dhe Heratin, po izolojnë edhe krye qytetin Kabul. Edhe trubat shqiptare me mision Afganistan që vepronin në Herat dhe Kabul janë të reqër që prej muajit maj, shtetet bashkore të Amerikës dhe aleatët e saj në nato Kanë kaluar 20 vitet e fundit duke trajnuar dhe pajesur forcet afganet siguris dhe i qeveria afgane kanë në dispozicion 300.000 trupa por duket se nuk po munden të bëjnë asgjë për para përparimi të talebanve. Qindra mira njërës janë zhvendosur. Shumë tyre kanë ikur në kryë qytetin Kabul ku ata janë duke fjetur në rrugë. Sekretari për gjithë shumë jo këbës, Antonio Guterres, ka thënë se situata po delë jashtë kontrolit dhe u bëri thirje vendeve fqinje që të mbajnë kofit e tyre të hapur për të lejuar njerëzit që të arrinë sigurin. Tremi trupa nga shtetet bashkoret Amerikës dhe Britania Madhe u dërguan Afganistan për të ndihmuar evakuimin e shtetasve të tyre.